Për shkak të rritjes së çmimeve të materialit ndërtues, shumica e punimeve në komunën e Ferizajt është dashur të ndalen. Drejtori i infrastrukturës Meriton Hajdini tha se për shkak të çmimit shumë të madh janë detyruar të ndalin, me shpresë se shumë shpejt të fillojnë pra punën. Po, është e vërtet që kriza që ka ndikuar në ngritjen e çmimeve ka ndikuar edhe tek ne të gjithë ndërtues, të gjithë kompanitë që janë duke ndërtuar projekte tona që i kemi me kontratat me ta. Probleme më të mëdha kemi me kontratat e vjetra, pasi i kemi çmimet me të vjetra dhe ndikojnë direkt në këto çmime që kanë ngrit si bitumeni, të gjitha çmime si çmimi i naftës që ndikon direkt edhe po ashtu në të gjitha punimet e ndërtimit tolte të lartë. Kemi probleme, po shpresojmë që do të gjejmë një zgjidhje së bashku me qeverinë në ngritjen e çmimeve ose në ose mbisim me shpresë në zbritjen e çmimeve në nivel ndërkombëtar dhe të fillojmë gjitha punimet të punojmë si kemi punuar deri më tani. Kontratat e vjetra mbesin po të njëjtat kontrata, po të, nëse gjejmë një zgjidhje për produktet që janë me bezh, me ndryshu çmimet, me qeveri është në rregull, nëse jo presim deri në zbritjen e çmimeve dhe fillimin e punimeve në të gjitha projektet. Për projektet e reja që i kemi nicu, kemi planifikuar çmimin me çmimin e tregut të tanësh. Se në cilat pjesë të qytetit dhe cilat rrugë janë ndalur punime, drejtori Hajdini ceki disa nga to. Po, thuaj se punimet që i kemi pas vitet të kalume, në për rrugisat ndryshme në për fshatra, kemi rrugë kryesore, si rruga Varosh, Gërlic, kemi rrugë si Bibaj deri te ura te kyqja autobanit që nuk kemi mundë të fillojmë shkaku i çmimeve, kështu që shpresojmë që kemi me fillu shumë shpejt. Hajdini foli edhe për planet dhe projektet të cilat komuna e Ferizaj, gjergjësisht drejtoria e infrastrukturës, ka në plan të realizoj. Po shumë shpejt presim me fillu me Ahmet Kaçikun, e rikonstruimin e rrugës Ahmet Kaçiku, tashmë e kemi edhe kompani kontraktuese dhe shumë shpejt kemi me fillu me asfaltimin dhe me përgatitjen dhe asfaltimin e këtë rrugës si dhe shiritin e bicikleta dhe trotuare. Kemi shumë shpejt menoj me fillu dhe proceduar për projekte tjera si parqe për gjelbërim për. Por besoj që kohen dhe rrugë, po shumë është punu dhe do të vazhdojmë me punu e ndër kështu që do të mundohemi që në çdo pjesë ku qytetari jon shkel të jetë një qasje e lehtë dhe të jetë një qasje e mirë për ta. Komuna e Ferizaj tani më ka asfaltuar një pjesë të madhe të rrugëve të qytetit dhe të fshatrave. Pjesa e vogël e pa asfaltuar që ka mbetur pritet shumë shpejt të nisë punë.